Këtë pamje i përkasi në rrugës së Ishësodës, e cila lidh qytetin e Vlorës me fshatin turistik të Zvërnecit. Ky segment vetëm 1 kilometër është tërësisht i amortizuar, duke u kthyer në një gangren për automjetet që e përshkojnë çdo ditë. Banorët e zonës fajsojnë pushtetin vendor, pasi sipas tyre i ka lënë jashtë vëmendjes. Patjetër që është shqetësues, jo për mua, gjithë qytetarët që vënë në Zvërnec shikojnë manastirin që është tamam gjë muzeale për gjithë Vlorën dhe për gjithë Shqipërinë. Nga bashkia, nuk punohet fare në Vlorë. Shush të vëndorë një, në këtë pjesë këtu, këtë segment, u tha, do bëhet gjithë minë me prezendim, do bëhet sa do bëhet nesër, të gjithë gënjaj, të gjithë mashtrojnë, gjithë bëjnë. Autobus jo, gjithë jo, autobus i vjen deri atje, ku ka interesat të tjera, se deri atje ikën, se s'ka ku të fundë atë tullë. 194 që kam unë këtu, sepse hotelet e mira dhe të agalarve janë ande nga radhima, këte janë populli fukara, kaj. Për rehabilitimin e këtij segmenti rrugor duhet gjetur gjuha e përbashkët midis Bashkisë së Vlorës dhe autoritetit rrugor. Për këtë akt, sipas bashkisë, mungon fondi i posaçëm për rehabilitimin e saj. Gjithashtu, ky segment rrugor nuk është i përfshirë as në buxhetin e bashkisë për vitin 2020.